Është vetëm 18 muaj, por aftësitë e tij për gjeografinë janë mbreslënëse. Anav Jayakar është voglushi nga Ohio në Shtetet e Bashkuara, i cili ka tërhequr vëmendje në rrjetet sociale, kryesisht në YouTube, pasi ati ka publikuar një video në të cilin ai mund të tregojë se ku ndodhen vendet e ndryshme në hartë. What about India? Very good. Nëna ka thënë se së bashku me bashkëshortin, ja kanë mësuar fëmijës shtetet dhe kryeqytetet e tyre, dhe ai ka mbajtur mend të gjitha. Babai Anav thotë se hartën ja treguan për herë të parë, 3 muaj më parë, por që nga ajo kohë Anav, vetëm një vjetë e gjysmë, i mban mend përmendur të gjitha shtetet. Fillimisht ata menduan se Anav i kujton të shtetet nga ngjyrat, dhe morën një hartë bardhëzi, por ai sërish arrinte të vinte gishtin aty ku duhej. Vogëlushi është nështruar dhe ekzaminimeve mjekësore dhe rezultoi se ka një memorie fenomenale e të pazakont për moshën e tij.